Bëhet lufta, e di ta vetë, se si luftohet. Atë nuk ka më gjë tjetër, që kjo vi Edhe këtë situatë që ti ato shkua. Për zotin veç se lodhën këtë përse dhe Pa pagu polic, prokuror, gjyqtar, polic. Hajde jepi hapu fshatarëve që Jam paraqit dhe jam drejtuar për këtë problem. Shumë faleminderit që keni ardhur. Shumë prej gazetarëve po nuk kanë ardhur. E di pse nuk kanë ardhur. Ka pas një urdhër që mos vinë sot dhe të pasqyrojnë. Do natën këto. Me marrëveshje, si pronari i Bosut. Ai që do të vi këtu. Ai kërë! Çka tjetër? Po ta punoj, ta punoj. Se kanë pagu, kanë pagu. Foni a djalë, a djalë, do të desin për kokën tonë, na kanë gjyshit tanë. Edhe na këtu, këtu të la vjetën. Se është burr Bashkim Ulaj, vjen këtu përballet me mua dhe me tabura. Nuk flas më. Me fëmijë, me gra, me këtë dojnë. Po po. Punojnë ata. Punojnë. Kujt ja marrin bytha? Në të pagun tonë. Punëtor jo, punëtor na, me djerës ju, me djerës na. Me gjak ju, me gjak na. Kam përdorur deri tani metodën që të merremi vesh dhe të ulemi dy vetë.